Pas 8 muaj shkërkime arrestohet Ilir Selmani, personi i dyshuar si pjesëmarrës në vrasjen e ish-policit Santiago Malko, ndodhur në gusht 2019 në zonën e Xhamllikut në Tiranë. Iriu që ishte shpallur në kërkim u arrestua në një banesë ku qëndronte prej kosh me qira. Gjatë kontrollit të kryer aty, policia gjeti një pistolet me fishek në fole, e cila ishte gati për të qelluar. I dyshuari Ilir Selmani u mbajt në përgjim për disa muaj nga efektivët e policisë së Tiranës, të cilët vendosin të ndërhynte intën për të finalizuar arrestimin, pa i krijuar mundësi të dyshuarit që të kundërpërgjigjej edhe pse u kap me armë të mbushur. Identifikimi i Ilir Selmanit është bërë nga kamerat e sigurisë të sekuestruara pas ngjarjes së rënë në zonën e Xhamllikut në Tiranë, ku mbeti i vrarë Santiago Malko. Sipas hetuesve, Ilir Selmani është personi që zbret nga një makinë dhe mbledh nga toka bishtat e cigareve që kishte hedhur më herët Blendi Tetaj, konsideruar si dëshmitari që ka zbërthyer pjesë të rëndësishme të grupit që organizoi vrasjen e Malkos. Personi arrestuar te intën, Ilir Selmani, ka qenë edhe subjekt i operacionit Forca e Ligjit, pasi më 3 mars i është kërkuar edhe deklarimi i burimeve të pasurisë, pasi më herët është dënuar për veprat penale, vrasje me paramendim e kryer në bashkëpunim dhe armbajtja pa leje në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Dosja për vrasjen e ish-policit po shqyrtohet nga gjykata, ku krahas Ilir Sulejmanit janë shpallur në kërkim dhe 7 persona të tjerë, dhe konkretisht Leonard dhe Elis Duka, Johnny Nica, Oltian Loka, Aleksander Majaku dhe Drita Nagaj, të gjithë nga Tirana, si edhe Fatmir Hyseni nga Vlora.